Jam në studio me Alfred Lelën, mirë se erdhët, zoti Lela. Faleminderit. Në dallim nga të gjitha mbrëmjet e tjera që kemi qenë në këtë studio për të folur për zhvillimet politike, zgjedhjet në Amerikë, etj. Sot të kam në studio sepse është ky libri më i fundit, i promovuar ditën e sotme, pikërisht është fjalori politik i Berishës 90-92, ut herit dice bamus, që është një frazë latine që do të thotë siç thonim dje. Përse e ke quajtur kështu fjalorin politik të Berishës gjatë viteve 90-92? Po, se në fakt lidhet pak me, është 90-92 dhe është e djeshmja e historisë tonë politike, e djeshmja e komunikimit tonë për të bërë këtë lidhje, po edhe si një lloj, po themi, in memoria me përkujtese për atë Zef Plumin që e ka përdorur këtë shprehje latine si titull. Por spari është për të simbolizuar atë të djeshmen e së tashme son politike, po themi. Dakor, në fakt, ajo që më bën përshtypje është pikërisht për vitin 90-92. Nëse do t'i referohemi historisë, në vitet 90-92 është një ndër amplitudat më të forta që mund t'jetë në jetën e një politikani, një ish komunist, i cili bëhet kryetari i Partisë Demokratike, ose kryesuesi i lëvizjes studentore të dhjetorit, dhe për të arritur president i Republikës, mbas Ramizalis që quhet normalisht presidenti i parë i Shqipërisë pluraliste, por de jure dhe me të gjithë meritën, Sali Berisha është presidenti i parë, le të themi, i një Shqipërie pluraliste. E gjithë kjo në harkun e 2 viteve, shumë lëvizje të forta për një politikan, për një njerit politikës. Pasqyrohet kjo në fjalorin e tij? Çfarë ke gjetur? Patjetër që pasqyrohet, dhe unë e kam nisur edhe pak më thellë në kohë, pak më mbrapa në kohë, në shtator 90, kur për mua, por edhe për të tjerë sigurisht, se nuk jam unë i pari që merrem me ndoshta po me studimin e retorikës së Berishës, po jo në sensin e opinionit, kur zoti Berisha ka shkruar artikullin e parë, që është edhe debutimi i tij si intelektual politik në gazetën Bashkimi. Ai ka qenë, si më thënë, shkëndia e paradhomës politike të Berishës në atë shkrim, dhe unë kam analizuar dhe pastaj jam shtrirë prej këtij shkrimi deri tek fjalimi i parë si president në prill të 92-shit. Aty e kam mbyllur dhe kam analizuar gjithë atë aktivitetin retorik, që është gjua, që është ligjërimi, që janë fjalimet, që janë shkrimet, që është sjellja politike nëpërmjet gjuhës, pra diskuri të Berishës. Sigurisht, po t'i bëni një interpretim politik, shumë vetë besoj unë, ndihen të xhelozuar dhe me të drejtë, sepse nuk mundet më Shqipëria, besoj unë, që ta ketë atë ravgim, atë amplitudë historike, atë tërmet, vulkan, shumë emra mund t'i gjinë, ato zhvillime që janë shenjuese, po që janë edhe të gjenezës, janë të parat. Zoti Berisha është dëshmitar, është protagonist, është edhe gatues i tyre, kështu që në këtë sens ai është një njeri me fat të madh politik. Ka një të shkuar të tillë sa mund të shkruaj, mund të tregoj dhe mund të kujtoj për të. E vërtet, megjithatë, duke qenë se ka qenë në fillimet e tij të një politike të re, të një transformimi krejtësisht, sepse ka qenë në një moshë të caktuar, siç e thash, ka qenë komunist, një ish komunist që vjet në krye të një lëvizje dhe vjet në emër të gjithë lëvizjes demokratike në vend dhe që vazhdon të jetë, le të themi, spali orkestrës në këtë aspekt. Ky fjalor i ri, sepse do flasim pak dhe për gëshetimin e fjalëve të reja që futi në fjalor, apo mendimit të artikuluar në mënyrë të re, me mendimin e vjetër apo fjalët e vjetra. E shikon si përdorim deus ex machina, pra që i duhej për vetë pozitën që ishte, apo vërtet Berisha mendonte ashtu, apo të dyja bashkë kanë tërhequr njëra tjetrën, pra duke bërë këtë rolin e ri të këtij lideri të ri, të kësaj figure të re, vjen dhe ky fjalor me të, si e shikon? Këto janë dy teori, në fakt dy teoritë që, si më thënë, merren dhe analizojnë diskurin, që është gjua që interpreton dhe gjua që ndërton. Domethënë, dhe për
për të futur Berishën në këtë, a ndërton Berisha me anë të gjuhës apo interpreton? Dhe më thënë, a flet Berisha sipas kontekstit, sipas realitetit, apo ndërton një realitet të ri me anë gjuhës së vet? Janë të dyja gërshetohen. Ka një mix ka raste kur Berisha ndërton me anë të gjuhës, dhe më thënë, krijon realitete, kontekste, situata politike, dhe ka raste kur interpreton. Dhe më thënë, ai vepron brenda këtij humusit që ndërkohë është. Janë të dyja bashkë. Sigurisht Berisha vjen duke e politizuar gjuhën e vet. Në shkrimin që citova të Bashkimit dhe në po themi interpretimet e tij para politike, ai përveç se duket njohja politike dhe po themi dhe shkencave, duke qenë se ai vjen edhe nga një shkencë siç është mjekësia, ta zëm fjalori shkencor, që është fjalori mjekësor, që është i dukshëm, është i dallueshëm në shkrimin e Bashkimit, fillon e vjen dhe humbet më vonë dhe fjalori politik bëhet më dërmuesi, pra bien fjalët shkencore dhe hynë fjalët politike. Ka arritur të hyjë Berisha me gjuhën e tij, që ta bëjmë më të thjesht në përdorimin e përditshëm. Unë kam parasysh pikërisht në ato vite kriptokomunistët, kleptokomunistët, ka pasur disa fjalë e krimit erdhën më vonë. Ky është ndërtimi i realiteteve, gjërat që Berisha ndërton me anë të gjuhës, realitetet që ndërton. Ja të them që është edhe fat, po edhe ndërtim. Zoti Berisha ka patur fatin që të jetë ndoshta politikani i parë i pas 90-s që t'ju drejtohet një audiencë, një turme publikut me zonja dhe zotrinj. Dhe kjo është një gjë, dhe më thënë, është një lloj katë përmasën e vetë në diskur, në historinë e me radhë. Zoti Berisha gjithashtu ka patur premisën, po ka patur dhe intuitën, po ka patur edhe se ne nuk e analizojmë dot as me komunikim. Ndihimin shpirtëror për të thënë Zoti e bekoft Shqipërinë në fund fjalimeve. Ishte shumë herët. Madje unë kam qenë në gjimnaz kur kanë filluar këto dhe secili nga ne i përjeton nga momenti që ka qenë, nuk kemi qenë në këto profesione që jemi sot, por ka pasur edhe një lloj përplasje, pra ne kemi parë kështu colorful, pra të shumë të larmishme thyerjen e kësaj që çdo fjalim e mbyllte me Zoti e bekoft Shqipërinë. Kishte njerëz mosbesues, kishte njerëz që mendonin që e kishte copy-paste, pra e kishte kopjuar dhe e thoshte, por kishte njerëz që e besonin si ai atë që thoshte. Ku është Berisha në këtë moment? Ku në emër si presidenti shqiptarëve, si lideri i demokracisë, fjalimet e tij mbyllte gjithmonë me Zoti e bekoft Shqipërinë, në opinionin tënd si studiues? Unë mendoj dhe është e qartë edhe si, po themi, me analizë diskuri, kjo është përmasa e parë e djathtë e Berishës është kjo, është religiozja tek ai. Sepse të kuptohemi, e majta tenton të jetë sekulariste ose ateiste, e djatha është konservatore dhe fetare. Këtu, nëse do duam t'i gjejmë apo t'i shuajmë, t'i dallojmë Zoti Berisha një përmas djathtë ndër një kolon të së djathtës, është shprehur që në fillim, që herët nuk ka pritur dhe ka qenë i pari që e ka thënë, duke futur përmasën e së shenjtës e hyjnores në diskurin politik, duke mbyllur pothuajse të gjitha fjalimet, gjithmonë me Zoti e bekoft Shqipërinë. Megjithatë, duke parë Zoti Berisha gjatë këtyre viteve, ai është njëri në fakt i cili me fjalën ka luajtur dhe ka shkuar në ekstreme. Mos harojmë si rrallë kush ka edhe fyer të tjerë, publikisht, ju ka vënë epitete njerëzve, është një personalitet që pavarësisht të gjithave qëndron, duke qenë se ti ke studiuar këto 2 vitet më të rëndësishme dhe më me hije për gjithë ne që jemi gazetarë, përse kjo gjë i qëndron vetëm Berishës? Kam idenë që një politikan tjetër në Shqipëri po të kishte guxuar të fliste me verbin e Berishës, me body language, me mënyrën se si Berisha flet, do të kishte dështuar, do të ishte përjashtuar nga skena politike. Berisha përkundrazi, në momentet caktuara,
i ka qëndruar dhe i ka qëndruar fort asaj që ka thënë. Dhe është përsëri aty. Përse? Shiko, Mirela, unë nuk mendoj që tani duhet të analizojmë dhe këtë tjetrën. Me që jemi duke kaluar për teja saj që unë kam e kuptoj, por për njerëzit është me kuptueshme kjo, sepse viti 90 është i largët. Jam gati të rri edhe kësaj të, po themi, gjuhës fyerëse. Po të bëjmë një retrospektiv, zoti Berisha nuk ka fyer askënd përveç kundërshtarëve politik. Sigurisht edhe kjo qëndron si fyerje e luftës politike. Një fjalë krejtësisht papërshtatshme për një zonjë kur ishte kryeprokurore, apo jo? Megjithatë, patjetër, e ka përdorur në... Dhe nuk i tërhiqet dhe prandaj them, e ka thënë aty, është lënë aty, do t'jetë një moment historik, dhe përsëri zoti Berisha është zoti Berisha. Përse, është personaliteti i tij apo çfarë? Sepse dikush tjetër çerek, nuance po të kishte thënë do ishte përjashtuar. Nuk do ta donin njerëzit, do ta largonin për shembull. Përjashtimin unë nuk besoj te kjo, sepse jemi në një vend ku jemi duke pushohem për ditë gjëra më të ububushme, për të përdorur një term të flasim për verbin, komunikimi publik të paktën. Po ja, duam një gjë verbi, zotin Rama, kryeministin që ofendon gazetarët, dhe nuk i ka kundërshtar politik gazetarët, ai projekton si kundërshtar politik. Pra tani, me që se ndoshta projekcioni dhe projektimi është termi i duhur, një politikani mund t'i falësh projekcionin politik për kundërshtarin politik, por nuk ke si fal një projekcion politik për jo kundërshtarin politik. Pra në këtë situatë jemi. Sigurisht, ai ka përsyer zoti Berisha her pas here ato që quhen limite, po. Por i del për zot duket fjalës dhe asaj që bën, pra nuk i fshihet. Kjo është në historinë e tij politike. I ka projektuar për qëllimet e tij, me të drejtën ose të pa drejtën e tij, i ka projektuar si kundërshtar politik të atij momenti dhe si të tillë i ka skajuar ose i ka ekstremuar në anën tjetër. Pastaj kjo i takon zotit Berisha të kërkojë ndjesë ose jo, unë nuk e kisha thjesht në personalitetin e tij që ai shkon e përdor fjalën si në momente shumë ekzemplare. Zoti Berisha është, ta pranojmë që është politikan i gjuhës së fortë. Dhe i veprimeve të forta. Edhe i veprimeve të forta. Nuk... Berisha, nëse do i gjenim ngjyrat, është bardh ose zi. E kuptoj. Ai dit jetë bardh dhe marrëdhënia me njerëzit e ka të tillë, dashuri dhe urrejtje. Njerëzit ose e duan ose nuk e duan si personalitet. Të tillë ka konstruktin politik dhe në të tillë shinat të tillë konstrukt ka ecur dhe me të mirat me të këqijat e tij ai është sigurisht. Ja ke dërguar një libër zotit Berisha apo jo? Po, ja kam dërguar. Sot nuk ishte në fakt në promovim. E kishe ftuar? E kisha ftuar, nuk ishte, sepse po citoj fjalët e tij, jam në konflikt interesi me librin. Do shta dojnë shpjegim në tejshëm. Ka shumë mënyra për ta treguar mosdashjen, kjo është një prej tyre. Po jo, besoj, zoti Berisha ka patur të drejtë në mendoj unë, sepse ky është një libër për të dhe nuk e di se si do ndihe në një sallë ku 3-4 folës thonë gjëra ose flasin Berisha. Ndoshta. E qartë, nëse do të huazonim një shprehje të tij ekzemplare, do të thoshim që ai shkëlqeu me mungesën e tij ditën e sotme. Po, ndërkohë që ne po flasim për një periudhë ku zoti Berisha 90-92 është zanafilla, nisja e jetës së tij politike dhe të personalitetit të tij politik, siç e thash ne kemi qenë të vegjël dhe jemi rritur ose kemi hyrë në këtë profesion, ndërkohë që zoti Berisha ishte zoti Berisha. Ndërkohë kemi parë njerëz të tjerë të cilët kanë nisur paralel me ne këtë profesion e politikanit, pra e njohim dhe disa të tjerë që në zanafilla. Ka ndonjë ngjashmëri fjalori i zotit Berisha, verbi i tij, qasja e tij në politik me ndonjë politikan tjetër që ka ardhur? Jo, nuk mendoj. Ka rishtar që mundohen ta imitojnë zotin Berisha, të kuptohemi, po nga pak në gjeste, nga pak në fjalë, nga pak në retorik, por mendoj që tek të imituarit e zotit Berisha është, është dështimi i tyre, i kush do të mundet ta, sepse zoti Berisha është politikan i një kohe, i një konteksti, i një koncepti dhe i një konstrukti dhe këto gjëra nuk transferohen
në koncepte, konstrukte dhe kohë të tjera. Domethënë është sikur David Cameron të imitonte Churchillin, të mundohet të imitonte Churchillin. Sigurisht mund ta imitosh po themi në ideologji ose në përpjekje programore, por jo në retorikë dhe jo në body, në atë që quhet gjua e trupit. Ka përpjekje, por janë më shumë shenja të rishtarisë politike, se janë shenja konstruktive. Zoti Basha si e ka nisur sipas jush politikën, flasim për të djathtën, pra kryetari i Partisë Demokratike aktuale është zoti Basha. Ka komplet tjetër edhe temperament, janë dy gjëra, kur ngre zërin, janë dy gjëra krejt ndryshme, janë politikan të gatuar nga kohë të ndryshme, nuk mund të rezonojnë, nuk mund të tingëllojnë, nuk mund të sillen, e nuk mund të jenë një lloj, dhe sa mirë kështu. Dhe unë kam përshtypjen që zoti Basha e di, e ka kuptuar dhe ka interpretuar këtë ndryshim të tij prej zotit Berisha. Pra nuk është munduar që të imitoj Berishën, dhe kjo është një gjë e mirë. Edhe vetë zoti Berisha s'do kish. Jo, për ta mbyllur do doja të thoya që në një intervistë me zotin Berisha, kur e kam pyetur dhe i kam thënë që ja ke dhënë formulën zotit Basha, ishte një problem zëri, ikte zëri zotit Basha në mitingje në fillim të karrierës tij politike, dhe i thash ja ke dhënë formulën, më tha unë formulën mund t'ja jap, varet se si aplikohet. Mendon se është një formulë Berisha që mund të aplikohet nga kushdo, sa do të sforcohet, apo është unik? Në zë apo në gjëra të tjera? Në zë dhe në të gjitha. Marrim zërin si shembull, por metaforë. Shiko, unë besoj... Në politik flas. Unë tani me që jemi tek një libër për një personazh të zgjathës, unë duke qenë dhe vetë i djathtë besoj se individët janë unik, janë të papërsëritshëm. E majta beson që mund të inxhinierosh, mund të krijosh njerëz që janë të një shtampe, dhe mund të jenë një lloj, dhe mund të binden dhe mund të futen në një enë, dhe mund në një shtet të mbyllur, dhe të gjithë mund të vishin një lloj dhe të flasin një lloj. Kështu që nuk mua si shije dhe si botë kuptim nuk më shëndron kjo që a mundet dikush ta imitoj dhe të jetë Berisha. Nuk ka pse. Problemi i së nuk është të ketë edhe 100 Berisha të tjerë. Jo, problemi i së është të ketë individ të përveçëm, të mëvetëm, që janë vetja. Unë kam përshtypjen që po ta pyesni zotit Berisha, këto do kërkonte tek PD-ja dhe te e djathta, disa personalitete që bëhen Berishë duke qenë Berisha, po bëhen Berishë duke pas talentin e Berishës, vullnetin, punën e merat. Unë të falenderoj Alfred Lela, të falenderoj shumë edhe për autografin me cilin ti ma ke dhuruar librin. Këtë libër e gjejmë? është tek të gjitha, tek rrjeti i libraritë më dha të Tiranës, se s'po përmend emrin se kam frikë se bëj. Po, na quhet reklam. Dhe ndërkohë që më the se zoti Berisha tha nuk erdha se kam konflikt interesi, do doja të dija dhe të më thoje momentin kur ai ta lexoi librin dhe të shkëmbesh ide se si është dukur. Të falenderoj edhe një herë Alfred Lela.